Një kamion ka derdhur më shumë se 150.000 domate në një autostradë të ngarkuar në shtetin Amerikan të Kalifornisë, duke e ndaluar trafikun. Domatet e spërkatura shkaktuan përplasjen e 7 makinave dhe mbyllën pjesën më të madhe të autostradës ndërshtetërore. Tre persona kishin lëndime të leta dhe një i katërt është në spital me një këmbë të thyer, tha patrulla e autostradave të Kalifornisë. Gjatë sezonit të domates, shoferët e kamioneve përdorin autostradën kryesore për të transportuar perimet në të gjithë shtetin, raporton BBC. Si pas raporteve, një përplasje fillestare bëri që kamioni me domate të devijoj në ndarjen qëndrore të autostradës, duke derdhur domate të madhësisë grushtit në një prej 200 metrash të autostradës. Veturat kaluan mbi domate që fshiheshin duke krijuar një lutës të rrezikshme lëngu domateje, vaje dhe papastërtije. Ekipet e pastrimit lejuan që rruga të rihapej disa orë më vonë.